Ndonëse vendi gjendet në situatën e fatkesis naturore të shkaktuar nga COVID-19, një deklarat e bërë nga Kryeministri Edi Rama në ditën e Europës për legalizimin e kanabisit mjekësor, kanë gjallur edhe reagim qytetar. Këta të fundit ndajnë mendimet të ndryshme se e përket kësaj nisme. Të pyetur me mikrofonin e televizionit të Buqizës, qytetarët e Klosit shprehen se masivizimi i mbjelljes së kësaj bime do të ketë pasoja të rënda, por të tjerë thonë që nëse kontrollohet nga shteti, mund të jetë sektor fitimprurës për të gjithë. Kanabisi, kushteti zoti mos i shkop zimoti, se kanë përfunduar këto punë, vetëm me zotësi edhe me të fort lek. Nuk ka drejtësi kuni, është vetëm ambicet njëni me tjetërit, edhe ne po në morim qafë si popull, vetë ato i kum pasot në gazet, krah për krah të ushetit njëni me tjetërit. Edhe ato dërri në gazet, në rrim pa gjënë hoke shpia. Ka mundësi e mjëllë nënë këdera ime, në balkon. Jam i mendimit që kanabisi të zhvillohet në masë të vëne. Po, normalisht, pse jo? Bim medicinal është. Asi lej pasë e s'ka, bile-biles me sa kemi digju për doktoratën, aja ka efekt hilaci, më tanë. Shëro njërës. Droga e dëmshëm për njerëzimin, për mu jo, nuk lejo. Aja si jelë të ashtik në popullësi. Një fuqi që së tako me morë. Për ne nuk e njëfrim. Aja dë normativ, po nuk lejo. Se të bëtë jep një fuqit që tako, që të pasoja. Duhet legalizohet, për të arna financiare, për vene pune, bim mjekësore, asin dhe pasive në sile, sepse e ka dhëtë kontrolohet nga shteti. Qërë pasive, ajo bim medicionale. Jam kundra, pasoja, sile pasoja sepse pasoron një pjesë individësh. E para dhe dyta, mund se edhe pasoja neglizhuse në drejtim të tretistë saj. Se si mund që qeveria gjepat plët dhe me legalizu? Po pasoja normalisht i sjellë pasoja, dashi pa dashi njerëzit do kujtojnë se do bëjnë lek shpejt me ta, do kenë pa probleme në tardën me punën me gjitha tjera. Ideja e Kryeministrit Rama për legalizimin e hashashit për përdorim mjekësor, kanë gjallur reagimin e kundërshtarve duke cilësuar si një manovër e Kryeministrit për të larguar vëmendjen nga problemet e tjera të vendit.